Dhe prej kësaj performance, aktiviteti I artistit njohur dhe gjithatyre që e përcjellën në rrugtimin e tij këto ditë në kryeqytet, ka vazhduar në Galerinë Kombëtare të Kosovës, atje ku ai ka hapur ekspozitën Të dua pa editur. Është një ekspozitë vërtet e veçantë, me punime nga më të ndryshme të cilat të bëjnë të mendosh për jetën që është bërë dikur në Kosovë, por që edhe për ato që bëhet edhe në ditët e sotme. Janë punime vërtet interesante të cilat do të shihni edhe ju vetë. Do t'ju bëjnë të mendoni thellë, të mendoni me shumë kujdes se çfarë në fakt artisti Gjafa ka dashur të thotë. Love You Without Knowing, apo në Shqip Të Dua Pa Editur, është titulli ekspozitës personale të artistit kosovar me renomen botërore Sisley Gjafa. Obori I Galerisë Kombëtare të Kosovës ishte I vogël për dizen të pranishmit e të cilët ishin nga bota artit, kulturës e politikës. Drejtoresha Galerisë Kombëtare të Kosovës, Arta Bunjaku Agani, falenderoi artistin Gjafa për praninë e tij, gjithashtu falenderoi edhe ata që mundësuan këtë ekspozitë në Kosovë. Ju uroj mirëseardhje të gjithë mysafirëve, por veçanërisht dua të shpreh disa falënderime për ata që na kanë përkrahur gjatë këtij rrugëtimi mjaft të gjatë. Ministri Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi tha se artisti Sisley Gjafa përmes ekspozitës së tij Të Dua Pa Editur ka ndëruar dhe madhështuar Republikën e Kosovës. Padyshim bazuar në punën e madhe për kushtimin ngrimtarin dhe performancën e Sislis, gjithashtu në ka përfacu edhe në Bienalën e Venedikut, në edicionin e 72. Për ne, natërish, është knesi e veçantë kemi njerës, artist, figurat e tila në Kosovë, tashme artist tonë po bëjnë një horë një vetëm Kosovë, por edhe për të isajnë gjithë botën. Kuratori ekspozites, Jerome Sanz, pohoj se për këtë projekt bashkë me Gjafen kishin menduar për ndoshta 20 vite. Thought about a project with Sisley for maybe 20 years. Duke shtuar se kultura është gjëja vetme që popujt mund të ndajnë mes vete, prej cili do vend që janë, apo kudo që janë, të gjithë janë në një qiell. He's celebrating the importance of the one who work. Artisti Gjafa po feston rëndësinë atyre që punojnë dhe jetojnë në fshatra, fermerëve, punëtorëve të cilët nuk jetojnë në qytet, ndjesitë të cilën ne kemi filluar ta humbim globalisht. Artisti Sisley Gjafa pati pak fjalë për të thënë. Bienvenu. Mirëseveni. Good evening. Për ekspozitën Të Dua Pa Editur, artisti Gjafa thot se kanë zgjedhur punimet e cilat theksojnë kompleksitetin e botës, që nuk lidhen vetëm me ambientin në Kosovë, por me pyetje universale, dhe se kjo ekspozitë është një ndërlidhje në mes të eksperiencave që ai ka pasur gjatë jetës, duke përfshirë këtu faktin që ka lindur në Kosovë dhe jetën e tij në Amerikë, si një udhëtim introspektiv në përmes universit të tij unik. Kjo retrospektiv madhore shprehje dashurisë artistit ndaj dheut, brishtësisë, fuqisë, gjallërisë dhe dhunës së tij. Gjafa po ashtu përmes artit ka sjellur qytetin në zonë rurale për të na përkujtuar prej ngavim të gjithë ne. Duke përdorur titullin Të Dua Pa Editur për ekspozitën, Sisley Gjafa është shprehur se ka arritur që të theksoj këto dy eksperienca në mënyrë të shëndetshme, pasi që janë përbërësit e duhur që nxisin artistin për të pyetur veten, një rezistencë e vazhdueshme në një term më ndryshe. Ekspozita u mundësua nga Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit, si dhe me përkrahjen e ambasadës amerikane në Prishtinë dhe Komunën e Prishtinës. Ekspozita do të jetë e hapur deri me datën 25 gusht.